Monika Kryemadhi është përballur me akuza në lidhje me financimet ruse. Në një deklaratë për shtyp, Kryemadhi akuzoi kryeministin Rama se po nxit lajme të rreme në lidhje me paratë e oligarkëve rus. Deputeta e Partisë së Lirisë ftoi Ramën që të ikin së bashku për të parë se si vidhen paratë shqiptarëve. I kërkoi Ramës që sa hum kohë me para me izraelitët, duke paguar për lajme të rreme dhe duke bler sekonda për të hedhur vrerë në televizionin kombëtar Top Channel kundër meje, i them që të bëhet kurajos. Ta hapi dyert e inxeneratorit dhe t'ju tregoj shqiptarëve për krenaritë veta, për krenaritë të cilat ai krenaroh, na bëhet krenar. Të shkojmë bashkë që sot. Përse fshihet dhe nuk bën transparencë se çfarë ndodh në inxeneratorin e Tiranës? Kryemadhi tha se nuk ndodh diferencimi i trajtimit të mbetjeve. Dhe ju ftoj të shikoni pamjet ekskluzive për shërbimin e trajtimit të mbetjeve që ndodh realisht në inxeneratorin e Tiranës, për të cilën qytetarët tanë paguaj 29 euro ton. Në këto 75 dit, inxeneratori Tiranës ka marrë minimalisht 2,5 milion euro. Por nëse logaritet edhe pagesat që ka marrë nga bashkitë e tjera apo bizneset, kjo shifër mund të rezultoj 4 apo 5 herë më e madhe, pra i kalon mbi 10 milion euro. Ja pra që diferencimi i trajtimit të mbetjeve nuk ka ndodhur.